Nëse cilën prej poezive njihet ajo buqima e luftës, ndihen ato ingranazhet e luftës që përpinj gjithçka që ka gjejnë para. Janë edhe situatat më të rënda, janë vrasjet e fëmijëve të vegjël, vrasjet e fëmijëve 6-7 muajsh, vrasjet e fëmijëve brenda duarve të nanës, të pleqve që kanë mbetë fill vetëm shtëpi, pushkatimin e njerëzve të ndryshëm, masakrimin, mbledhjen e eshtrave të masakruarve, po situata të tilla. Libri në tërsi kushtohet luftës. Pra është një libër monotematik, do të thotë ka vetëm një temë të caktuar, lufta. Nëse cilën prej poezive njihet ajo buqima e luftës, ndihen ato ingranazhet e luftës që përpinj gjithçka që ka gjejnë para. Ne e dim që kemi përjetuar gjithçka gjatë luftës dhe gjitha i gjejmë këtu brenda librit. Kuptohet jo në formë të historisë, për shkak se libri është letrar, libri është fiksional, libri është me poezi, por me gjitha të ju kushtohet ngjarjeve që i kemi përjetu ne, që i ka përjetu populli jonë brenda luftës fundit. Dëni ka ndiku tematika është sjelluar pikrisht për këto 4 vite, sigurisht edhe angazhimet e tua të pandalshme, sepse ti nuk dalesh prej momentit që të një dërim e tash nuk ka asë një moment që të ndalon ty, por sa i përket tematikës së përzgjedhur, ka ndikuar sa do pak që ky libër të trajtohet me një kujdes të shtuar për shkak të sensitivitetit që e ka kjo temë. Po, ka qenë e vështirë, ka qenë tejet e vështirë që një tematik t'il pikëspari me marë guximin, mulle dhe me shkru, po e dyta me shkri artistikesh, do të thotë prej një tematike të rëndë, një tematike makabre, me mund me nxjerr diçka të bukur estetikisht. Ka qenë shumë e vështirë, shumë e vështirë. Për shkak se me shkru për luftën dhe për tema tjere të ndjeshme, për njerë ju në shumë shpejt mundësh me kalun keqë, do thonë e kalon masën dhe del diçka që i bën me pa tjetër njerëzit me qajtë. Ajo nuk është mirë, ajo nuk është artë. Do të të zhdasht me pas kujdes dy fish, tre fish, ma të shtuar për shkak të tematikës që në fund me dual diçka arrirë estetikisht. Edhe me të vërtetë, unë ende nuk e kam lexuar librin, por kam shumë optimizëm që ky libër ja ka arritë qëllimet tuaj pikërisht si autore. Ka kohë që është botuar dhe promovuar. Cilat janë përshtypjet e para të Po, autores në këtë rast? libri është botu ka mesi i muajit mars, ndërkohë që me 16 prill e kishte edhe promovimin, por është interesante se ende pa u bërë 2 muaj janë shkruar gati 10 recenzione, për të do të thotë libri është tu e bo jetën e vetë, është duke u prit mirë prej lexuesve dhe po marrë përshtypje të shumta dhe të ndryshme për të. Po pritet mirë. E ce këtë që ka raste nga më të ndryshme që janë trajtuar në këtë liber, pra ato pikrisht, ato vrasit makabre të cilat, dikush i ka përjetuar, dikush i kujton, dikush i ka dëgjuar, dikush ka qenë dëshmitar aty për aty, raste nga më të ndryshmet. Ju personalisht, keni ndë një kujtim personal këtu në këtë liber, përfshirë? E theksova që është libër letrar, pra është letërsi dhe për ndryshem prej historisë e cila merret me mbledhjen e dhënave, me dëshmina asaj çfarë ka ndodhur, me anën referenciale të jetës, letërsia krijon një farë realiteti tjetër, një farë realiteti fiksional, pavarësisht që mundet me mbështet në ato çfarë ka ndodhur. Po, janë kujtimet, janë rikujtimet, janë ato që farë kemi dëgju, është gjithçka që kemi kalu për gjatë luftës në Kosovë, brenda këti libri, që prej aty në situatave, kur kanë fillu bombardimet edhe jemi mbledhë, ka 20-30 veta brenda një dhomen, po drume të erta, tek situatat e të zhvendosurve në përmale, ose duke i kë jashtë shtetit blatës e tjera, pas të janë edhe situatat më të rënda, janë vrasjet e fëmijëve të vegjël, vrasjet e fëmijëve 6-7 muajsh, vrasjet e fëmijëve brenda duarve të nanës, të pleqve që kanë mbetë fill vetëm shtëpi, pushkatimin e njerëzve të ndryshëm, masakrimin, mbledhjen e eshtrave të masakruarve, po situata të tilla.
I përmend e fëmijët, ata që është një kategori e cila na prek ndoshta më shumë ti prej gjithë këtyre kategorive. Ju keni kushtuar gjithashtu një poezi Leutri Mahmeti, djaloshit 7 vjeçor, të vrarë në Gradicë. Është një cikël i tonë, brenda këtij libri që u kushtohet fëmijëve të vrarë në luftë. Do të thotë jo një 6 ose 7 poezi, por në mesin e tyre është edhe poezia që e theksove. Ka qenë rast i dhëmshëm, dhe që na ka prek gjithëve.